Kom thonë, mos ma merr dhe shpirtin, pa shku njëherë në Shqipni. A je konë? Tri herë jam konë. Shumë bukur. Tash, nashta është për me qesh, ama për mu sish, qysh kom kujtu të në, sish. A, ka gjenë të mirë, nashta ka. Unë s'jam tesh me ta. Qysh e ki prit, s'të ka dalë. Kur, kun? Qysh e ki pa ëndërr, s'të ka dalë. Kur, kun? Një farë populli, pa e, po di asë me të kallzu me vlla. Hinem për nevoj, s'ka ujë pikën, midis Tirane. Topat e lehta si ishin sa trupi jam. U marrë ujtë, që ma se ke? Se topat e lehta. U dofke më shku, ish një xhami e moçme. U dofke më shku, po se besa sa që të komunja. Më shku. Me kry nevoj? Me kry nevoj. Për, e më pas ujë. E, për mund se nuk ish. A nështë të ka gjënë të mirë, nësë pasam. Rrnofta e 100.000 vjetë, rrnofta, se aja na ka njoftu botën kush o Kosova, për sa. Po, për mu sish. Ja. E kishin nu bajrakun në hu. Në hu të kardhët ja. Kë, pasë o vlla, pas, ka farë hekri pre. Me qu pak ma naltë. Sa shqiptar je dek për atë bajrak? Ha? Sa njeri o mytë për atë Shqipni? Shka mërë se ka i bez është? Leckë. Po. S'janë të interesum. Ata çfarë shqiptarë që ata nuk pe di. Ja. Ja u shesha shqip, se kom punu pak në autobus, a une. Ja u shesha Bajrush Dodën e ja u shesha. O, se kena së kokën, se ke... A s'ka anglishta, a, gjermanishta... Sërbisht besa krejte. Sërbishta... Po, valla. E për mu nuk isha.